sidomos në muajt e parë pas ardhjes në pushtet të lëvizjes vetëvendosje, të akuzuarve në Hagë u është bërë edhe një luft speciale në Kosovë. Kemi pa, si me thonë, jam publikuar kostot e postës, kostot e avokatve. Këtu duhet një, si të them, një shkallë diskrecioni. Ato të gjitha bëhen përmes kanaleve zyrtare dhe sigurisht që pas 5 viteve apo kur të përfundon procesi, duhet hapen dhe duhet bëhen publike. Mirë po, prokuroria nuk është mirë me e ditë se sa kushton avokati i Zotit Krasniqi, apo Zotit Selimi, apo Thaqi, apo kështu me radhë. Pastaj edhe ka pas, si të them, tendencia tjera për të devalvuar rolin e bardhëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës në të gjitha proceset. Unë jam din shumë keq agron me 17 shkurt në ditën e pavarësisë, në Parlamentin e Kosovës, në seancën solemne, nuk u përmend në asnjë moment as njeriu që e ka shpall dhe e ka lexuar deklaratën e pavarësisë, e as kryetari i kuvendit në atë kohë, zoti Jakup Krasniqi. Nuk u është bërë ftesë familjeve tyre që të marrin pjesë në seancë. Pra, ka pas një munges ndjeshmërie në raport me të akuzuarit tonë. Nuk ka nevoj a zoti Thaqi, a zoti Selimi, a Veseli, a Krasniqi që të shkoj dikush nga Kosova atje për të po a kanë kafe me pi. E keni fjallën për Ministrën e Drejtësisë, zonë Albulme Hajgjevu, e cila utaj dhe u refuzua takimi? Jo vetëm, se ka pas edhe delegacione tjera më herët. Këto vizita, se që thash, ata nuk ka nevoj, i vizitojnë familjarët, i vizitojnë meqt, nga institucionet e Kosovës nuk ka nevoj për vizita formale të cilat më pas plasohen në rjetet sociale në Kosovë. Ata, si që fola dhe më herët, ka nevoj për mbështetje institucionale. Dhe më thonë, si pas ju shumë ngon, komplet në bështetje institucionale? Jo, nuk do thoja komplet, sepse një pjesë e kostos avokatve mbulohet nga institucionet e Republikës Kosovës. Ky vendim u patë marë nga qeveria e Zotit Haradinaj, me njëherë pas themelimit gjykatës speciale. Mirë ka qenë përtej, vendemi qeverisë kurti? Jo, ka qenë që nga koha e kryeministrit Haradinaj atëherë. Mirë po, nga ai vendim, më tutje, nuk është bërë asgjë. Ka nevoj më shumë që të ketë sensibilizim edhe tek faktori jashtëm, tek misionet diplomatike që janë Kosovë, por edhe anëkënd kudo që kemi në ambasada. Unë do doja të shihja një angazhim më serios, sepse po e them, në Hagë nuk është kryetari PDK-s, as kryetari Nismës, as deputeti vetëvendosjes, por janë bardhësit e ushtrisë qlirimtare të Kosovës.